Kërkesa e popullatës myslimane në rajonin e Tetovës që edhe në pikën turistike të ketë një xhami ende vazhdon të jetë pezull. Problemi për mosdhënien e lejes për ndërtim nga ana e komunës vjen të arsyetohet me mospërpilimin e planit detal urbanistik për komunën e Tetovës, ku do të përfshihej edhe kodra e diellit. Pikrisht kjo ka qenë përgjigje që ka dhënë kryetaria e komunës së Tetovës Teut Arifi, lidhur me kërkesat që janë parashtruar në komunë për dhënien e lejes për ndërtim të xhamisë në kodrën e diellit. Arifi është arsyetuar se ende nuk është përpiluar plani detal urbanistik për tërë territorin e komunës së Tetovës. Ne kemi marrur një kërkesë, do me thënë kemi marrur si komun dy kërkesa, një ka qenë nga qytetarët dhe nga një organizatë qytetare dhe një tjetër nga autoritetet tjera, përsa i përket ndërtimit të një objekti fetar, do me thënë në kodrën e diellit. Përgjigja jonë ka qenë që me qenë se ne nuk kemi të përpunuar akoma plan detal urbanistik, në kuadrë të përpunimit të planit të ri detal urbanistik, gjithsesi që do përpiqemi të parashohim nevojat e të gjithë qytetarve për objekte apo fetare apo të natyrave tjera. Nga ana tjetër, myftiu i sapo zgjedhur i myftinisë së Tetovës Qanin Esimi është optimist se komuna së bashku me myftinin do të arrijnë që të plotësojnë kërkesat dhe nevojat e qytetarëve musliman. Po, është e vërtet që muftinia ka një kërkesë të këtill, por objektet vetare janë gjitha ata cilët i shërbejnë popullatës dhe aty ku njerëzit e shohin të nevojshme se kanë nevojë për të pasur një objekt vetar, rregullisht do të kemi kërkesa të këtilla, të cilat me siguri që do shqyrtohen nga organet përkatëse dhe të komunës dhe në një harmoni dhe një bashkëpunim, duke harmonizuar qëndrimet tona edhe me komunën, do të përfundojmë në fund me vendimet cilat janë në dobi të shoqërisë në përgjithësi dhe të muslimanëve në veçanti. Ndryshe më shumë se 10 vite, banorët të Tetovës, të cilët kanë në vikend shtëpiza në kodrën e diellit, janë duke pritur leje nga komuna për të ndërtuar një xhami, por asesi kjo leje të jepet. Përderisa pronarët e vikend shtëpizave janë mbi 50% të përgatitjes fetare islame, në këtë pikë turistike ka vetëm kishë madje edhe në pjesën më të dukshme të saj, ndërsa muslimanët nuk kanë asnjë objekt fetar të tyre. Në ndërkohë me planin e ri urbanistik, sipas informacioneve jo zyrtare, po ashtu në brendi të qytetit parashihet ndërtimi i një kishe.